qëndëror shikues se mirë mbrëma. Fillojmë tani me informacionet që i veçuam për edicionin e sonte. Pas shumë punë e shumë sakrificë për të ardhur deri te shpallja e pavarësisë së Kosovës, u bë edhe deklarata me shkrim e shkruar me pergamen, e në të cilën atë botisht ishin nënshkruar nga 109 deputetë të Kuvendit të Kosovës. Por 13 vjet pas originali deklaratës së pavarësisë është në gjendje shqetësuese, është dëmtuar. Ekspertët fajsojnë kuvendin e Kosovës për neglizhencë, pasi një dokument i tillë nuk do të duaj të lije në hapësirat e kuvendit, por në vendin ku plotësojnë kushtet dhe që do të ruhej pa u dëmtuar. Të ndjekim kronikën e gazetarës Trina Zuka. Udhëheqësit e popullit ton të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. E më pas, 109 deputet të kuvendit të Kosovës e nënshkruan këtë dokument të rëndësisë së veçantë. Originali i deklaratës së pavarësisë së Kosovës është i vendosur në zyrën e kryetarit të kuvendit, por se me ku kjo deklarat është dëmtuar. Shoqërin Imani, ai i cili punoi rreth 16 orë për të kaligrafuar në pergamen këtë deklarat, e cilëson neglizhencë institucionale, mos vendosjen e kësaj deklarate në një vend adekuat. Ngjyra e zezë me të cilën unë e kam kaligrafu, dhe më thonë, deklaratën e pavarësisë, dhe nëse dikush e prek atë me dorë të ndyrshme, se ato është deshme naturisht, ata që e kanë prek, dhe më thonë, është deshme pas ose dorë, se është nësë i mënyrë mos me prek me gishtë. Gishtër kanë ndyrë dhe po të kanë prek, nëse i kanë prek, dhe më thonë, fjalet, dhe më thonë, shkronjat, atëre kanë mujtë me e, dhe më thonë, me lapërqit, si me thëmë këtë fjallin në gjyrën Shqipe. Faktori kryesor i dëmtimit të dokumentit në pergamen janë kushtet jo të dura për ruajtjen e saj, thot njohësja e pergamenës. Tash janë dy shkaqe. Nëse vjen pergamena kur të kurët bohen ato lakesat ashtu, ajo mundet me ardhë për shkak të ndryshimeve të temperaturës, ambientit ku ato ruhen. Sepse pergamena është shumë e ndjeshme në ndryshimin e lagështisë dhe temperaturës. Ato duhet të ruhen në tëftoft dhe në një lagështi relative prej 25 deri në 50% lagështisë relative. Nga kuvendi i Kosovës një përgjigje me shkrim thonë se kjo deklarat qëndron që nga viti 2008 në zyrën e kryetarit të kuvendit, për derisa në mur është vendosur në vitin 2018 për të ekspozuar në përvjetorët e pavarësisë. Kryetari i kuvendit, zotri Glau Konjufca, e ka ngritur çështjen e ekspozimit dhe mundësisë së dëmtimit të deklaratës së pavarësisë. Në ditët në vijim do të konsultohen ekspertë të fushës për të vlerësuar gjendjen aktuale të saj dhe për veprimet eventuale që mund të ndërmerren konform rekomandimeve të tyre. Ndërsa nga kjo institucion nuk janë përgjigjur nëse janë konsultuar me ekspert, se ku dhe si duhet të ruhet një deklarat e tillë, e që kjo deklarat e një rëndësie të veçantë, po vazhdon të dëmtohet.